Election, Kosova Zell, Kosovo Valën, si del, kujtoj që në këto qaste po ashtu do të lancohet në botë rezultati i projektuar nga kanali i gazetarëve, nga kanali 10, nga media tjera në Kosovë. Ne kemi një situatë kur domethënë sot kemi pas një proces përkundër disa vështirësive, po jo të vërtetshme, dhe pajtohem, sot Kosova ka dëshmu vërtet një pjekuri përkundër lodhjes ose lodhjeve elektorale dhe pa u fut në detaje për numra, sepse janë projekcione, ajo që pase e marrë guximin ta konstatoj është kjo. Votuesi i Kosovës, dhe kur them votuesi i Kosovës, nuk du vërtet futem në detaje nëse është nga diaspora apo nga Kosova, sepse jemi një komb, sërish i ka thënë spektrit politik shqiptar në Republikën e Kosovës, duhet tuleni, si që jeni ullë në kanal 10, 4 partitë e mëdha dhe të bisedoni dhe të ndërtoni një qeveri. Sonte, kemi vetëm një situatë